ata cilët thanë, Zoti ynë është Allahu, dhe më pas ecën me drejtësi në jetën e tyre. Pra ecën sipas Kur'anit dhe Sunnetit, sipas mësimeve profetike. Për ta nuk ka as frikë dhe as trishtim. Po kështu thot në ajetin tjetër, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Ata besimtarët të cilët thanë se Zoti ynë është Allahu, dhe më pas ecën me drejtësi, u zhvesin me lajket në momentin e vdekjes. Alla të khafu, alla të hzenu. Duke u dhënë myshdën për gëzimin, duke u thënë që mos keni frikë dhe mos u trishtoni. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dhe përgëzohuni me xhennetin i cili juve u shpremtuar. Pra e gjithjet e besimtarëve dhe besimtarës janë të mbushura me vepra të mira, me punë obligative të cilët janë si shtyllat e fuqishme që ma ndërtesën, dhe me vepra të pëlqyera të cilat vetëm shtojnë shpëblimet apo ndreqin çrregullimet e farsëve dhe defektet e tyre.